6.900 student dhe 200 pedagog do të shprejnë vullnetin e tyre për mes votës për drejtuesit të ri të Universitetit Luiç Gurakuqi. Të mërkurën në gjitha fakultetet do të nisë procesi votimit në orën 9 dhe do të mbyllet në orën 16, dërsa baza materiale dhe dokumentacioni është përfunduar. Kreu i Komisionit Zgjellor Medik Roni, e cilëson të rëndësishëm këtë moment për këtë institucion arsimor. Në 6 fakultete, janë 6 janë votimi, ku si mas regulore shkemi marrë gjitha masat që të fund të vazhdoj një proces gjallori qetë dhe me gjithë shka që duhet. Marrim pjesë rrëth 6.900 student, rrëth 200 pedagog dhe mendoj se deri tash situata është mirë. Procesi është karakterizuar nga një fushatë e qetë dhe i tillë shpresohet të shkojë edhe votimi 20 prillit. Besoj se kështu do të jetë, sepse ka disa arsye mendoj, votohet për një kandidatur qoftë për gjithë departamentit, qoftë për dekan, përveç shkencave të natyrës që për çdo njësi ata votojnë disa. Fakti që pak a shumë votojnë për një, mendoj që do të jetë qetë. E marta është ditë heshtje për kandidatët për rektor si dhe dekan e drejtues departamentesh. Ky udhëzim është i qartë për çdo person të përfshirë në garë. Tek studentët është më e qetë situata. Tek pedagogët sigurisht janë më të qartë për këtë problem, për këtë, si thosh, ditë pushimi, po i themi, dhe mendoj që gjithçka po funksionon mirë, nuk ka asnjë lloj. Pra, nga ato që neve kemi, nuk kemi asnjë lloj informacioni se na vi diku po shkelet kjo rregull në çdo fakultet. Universiteti i Shkodrës vë përballë në garën për rektor, Arjeta Troshanin dhe Adem Bekteshin, të dy pedagog dhe drejtues fakultetesh me përvojë të gjatë.